do thënë pak sa ndoshta vrasht, por kështu është situata, sepse avokatët e kanë profesionin e tyre që t'ju ndihmojnë klientve, por jo që të tentojnë në situata kaq serioze të rasteve të krimeve të luftës, të krimeve kundër njerëzimi, të akuza fatkeqësisht janë tepër tranda, apo në çfarë do lloj akuze penale që dikush përballet, avokatët nuk mund as mendja t'ju shkojë që të ndikojnë tek dëshmitarët, po posaçërisht dëshmitarët e mbrojtur dhe anonim nuk mundet as emrat e tyre që ti përmendin me të tjerët kur bisedojnë përveç me klientët e tyre. Dhe për këtë arsye, e thash disa herë që në prizmin tim kjo është dështim i avokatëve dhe do duheshin që ti këshillojnë klientët e tyre, por ndoshta edhe të tjerë, sepse kontakte kanë pas, do thotë personat e caktuar që thonë këto janë rregullat në gjykatë që ju mund të flesni për gjëra krejtësisht të çfarë ju mendoni për vizita, se vizitat nuk kanë qenë të kontrabanduara. Të gjithë të ndihmuar me lejen e gjykatës. Duket që nuk ka asnjë dyshim që mund të jetë një alibi që po krijon gjykata për atë çfarë paktën ne kemi, çfarë ne kemi parë deri tani nga seancat e hapura nga gjykata, gjithkund bot pritet drejtësi, por jo nga prokuroria. Sepse prokuroria, qëllimi kryesor, dhe prokuroria në hall paguhet me qindra miliona euro, e kanë që ti dëshmojnë para një trupi gjykues akuzat, mbrojtja ka rolin krejtësisht tjetër. Por po besoj që kjo ka qenë një gratske pregaditur nga prokuroria speciale në Hagë, dhe në të cilën gratske, si pas informatave që i kanë quar vetë të gjykata speciale, duke që kanë rënd disa prej udhëhecve të UÇK-s, duke i incizuar ata gjatë bisedave qoftë me mesta apo kushdo që i ka kontaktuar, dhe ata e kanë ditur. Mirë po, pse ka lejuar një situatë të tilë, mendoj që gjykata do duhet ishte në nivelin e dur, dhe që të mos i pranoj këto insinuata që pëndodhin, sepse do të dëmtoshin tepër rënd. Ne e dim që mirë po, ashtë edhe dështim, sepse prokuroria thot që i ka përgjuar për një kohë të gjatë, pra ata dhe në rast, në disa raste, jo në një rast, në disa raste janë identifikuar. Por, a nuk është dështim edhe i gjykatës, se gjykata prandaj po i mban në paraburgim që të mos ndikojnë tek dëshmitarët, nëse ndikojnë nga brenda gjykatës? Është dështim nëse e marrim që prokuroria mundet me t'incizu edhe ty edhe mu, edhe ndoshta edhe bërë, por nuk janë provat të leqme tek një gjykat, përsa që është tek gjykata me konatacion ndërkëmtar, nuk janë askun bod civilizuar prova. Mirë po, prokuroria për ta incizuar diken, qoftë në qendrën e paraburgimit në Scheveningen në Hall, apo ku do tjetër, do duhet ta ketë një urdhres të lejuar nga vetë gjykata, sepse prokuroria bërë një kërkesë, pastaj gjykata e vlerëson, do thotë intimidimin apo çfarë do arsye ka ligjore, dhe nëse ata konsiderojnë ligjore, atëre përgjimi. A duhet themi që është bërë me lejen e gjykatës, jo vetëm prokuroria që i ka bërë, po me lejen e gjykatës. Përndryshe, nëse prokuroria i incizon kryen vete, këto prova mund t'i përdorë, do thotë për vetë veten, por nuk janë provat pranueshme në gjykatë, dhe vlera është zero. Ajo që mua më krijon pikpyetje, dyshime, ndoshta duke mos qenë në fushës, është fakti se i kanë lejuar. Po pse i kanë lejuar të shkojë? Jo pse i kanë lejuar përgjimin, po pse ata kanë lejuar dhe kanë dashur thjesht të regjistrojnë si provë që këta po ndikojnë në mënyrë të palishme dhe jo t'i ndalojnë me njëherë sa po kanë kontaktuar dyshimin më të parë të ndalohet takimet me ata dhe të shpëtojnë dhe dëshmitarët në këtë rast. Këte edhe e thash, po ndoshta e thash në mënyrë te për juridike dhe për ata ndoshta ka mund të jemi pakutushëm. Jo, pse arsyen tem se ju e kuptoj. Sepse prokuroria do duhet faktikisht që ta njoftojnë të gjykatën,